Transporti publik i gjelbër në kryeqytet pritet që të jetë gati në fund vitit 2029. Komisioni veprimtarive miratoi marrëveshjen me KFV-n për financimin e këtij projekti në vlerën e 50 milionë eurove. Zëvendës kryetare e Bashkisë së Tiranës Jonida Halili theksoi se përdorimi i autobusëve elektrik do të ulë ndjeshëm kohën e pritjes së qytetarëve në stacione. Projekti parashikon zbatimin e një sistemi tranziti të shpejt, duke përdorur autobus elektrik në tre linja transporti në Tiranë, si Unaza, Tirana e Re dhe Kombinat Kino Studio. Në terma konkret, mund të flasim për kapacitetin, i cili pritet të jetë nga 9.000 pasagjer në pik në 23.000 pasagjer në pik. Koha e qëndrimit në stacione pritet të jetë rreth 30 sekonda, që është përgjysmimi i kohës së aktuale. Pritet që të sjellë një rritje të ndjeshme të numrit të përdoruesve të transportit publik dhe në të njëjtën kohë edhe një facilitim të përdoruesve të tjerë të mjeteve të transportit. Përfundimi i këtij projekti parashikohet që të ulë ndjeshëm ndotje në mjedis, si dhe të reduktojë emetimet e CO2-shit. Në terma më të përgjithshëm, do ishte 55% reduktimi i dioksidit të karbonit deri në vitin 2030, si pas vlerësimeve që janë bërë në fizibilitet. Fondi total për financimin e këtij projekti është 110 milion euro. Qeveria Gjermane do të mbështesë projektin në vlerën e 50 milion eurove. Një grant prej 31.2 milion eurosh është akorduar nga Fondi Investimeve për Ballkanin Perëndimor, ndërsa Bashkia e Tiranës do të investojë 29.17 milion euro.